Përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin e datës 11. Data 11 janar 2026. Duket një ditë që kërkon shumë vëmendje, sepse zakonisht dita e diel është dita e diellit, por ndonjëherë na ndikon shumë për atë që neve duhet të bëjmë. Por shenjat që ndikohen në këtë drejtim është se Marsi që formon një kënd me Jupiterin dhe kjo do thotë që të kërkojmë kujdes nga gjykimet e gabuara, sepse optimizmi i tepërt dhe ndikimet që kanë të bëjnë nuk janë koha më e mirë e mundshme. Gjithashtu ndikohen shenjat si janë shenjat e Dashit, Kaforja, Peshorja, Bricjapi, të Didishit të tretë ose ata që kanë planete ose ascendente në to shenja. Një vëmendje të shtuar duhet të bëjmë lidhje me disa takime që mund të bëjmë, disa bisedime. Ndryshe mund të mendohet, ndryshe mund të veprohet, por gjithsesi është një kohë shumë pozitive në lidhje me atë që doni të përcaktoni ose të arrini të ku dëshironi. Megjithatë, edhe pse kjo periudhë është një periudhë dhe një ditë mjaft e rëndësishme për kohën, për momentin, për ndryshimin dhe vendimin që merret. Gjithashtu ka të bëjë shumë me takimet e momentit, sepse është gjithashtu momenti, koha, periudha, vëmendjen, dashuria e tepërt ose ajo që keq interpretohet. Duhet bëjmë kujdes në këtë drejtim. Para se të fillojmë parashikimin e 12 shenjave zodiakale, unë ju kujtoj edhe një herë për gjithë juve të shikues të nderuar, ku do ndodheni në Shqipëri apo në diasporë dhe në kërkim të parashikimit të detyruar. Atëherë duke klikuar në www.astrologu.al, faqja roz shkon atje. Atje ndodhet sekretaria për t'ju ndihmuar mbi gjithçka që doni ose paketat që ofron. Duke zgjedhur paketën dhe numrin përkatës të blerjes, jeni gati për të dërguar mesazhin tek ajo adresa atje, e shikoni, pra dritarja që jeni aty, i plotësoni të dhënat dhe më pas jeni gati që të dërgoni të dhënat që flasim bashkë në Viber, WhatsApp apo Skype. Por juve që doni që në kohën që ne jemi drejt për së drejti me juve, e doni të dërgoni një mesazh. Dhe si mund të dërgoni këtë mesazh? Atëherë kemi pikërisht subscribe. Duke na bërë subscribe pikërisht e këtë buton shkruani, ja pra, pikërisht aty, e klikoni gjithçka që ju keni dhe jeni gati pastaj për të dërguar mesazhin dhe merrni përgjigje ndaj përshëndetjes. Gjithashtu nuk ndalojmë këtu, për juve që dëshironi që të keni një panoramë të asaj që ka ndodhur në moment, kemi pikërisht këtë butonin këtu. Kjo, ja pra, që shikoni, pikërisht aty, e klikoni dhe jeni gati pastaj membership. Membership do të thotë që në kohën që juve abonoheni, një abonim i thjesht dhe merrni përgjigjen siç është pyetje përgjigje, por në individ, në privat, për gjëra që doni, për gjëra që kërkoni, për gjëra që juve dëshironi. Pra është membership. Ai atje dhe e klikoni, shikoni, ku duhet të klikuar dhe jeni gati pastaj për të dërguar mesazhin për pyetjet dhe përgjigjen që dëshironi. Përgjigje në kuptimin e fjalës çfarë mund të jetë, sepse mund të jetë përgjigje ose një pyetje vështirë që kërkon kohë që të flasim në privat, po dhe kjo ndodh ose bëhet është realizueshme. Tani, pa humbur kohë, fillojmë me shenjat me radhë. Fillojmë me shenjën e parë, që është shenja e Dashit. Për ju shenjës e Dashit do duket se kjo periudhë na ndihmon dhe na korrigjon në gjëra që neve duam të bëjmë. Mundësi të rëndësi të veçanta që ka të bëjnë në fushën e biznesit, sepse Dashi gjithmonë ka qenë dhe mbetet shenja më e kërkuar në anën e vet, në çështjet e financave, të biznesit dhe të karrierës, kurse në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhet që kanë të bëjnë me Akrep dhe me Ujor duke të bashkë. Vijojmë tek shenja e radhës, do thotë shenja e Demit. Për sa përket shenjës së Demit, duket se Demi nga njëra anë kërkon vëmendje, është periudha mjaft pozitive, sepse duke pasur parasysh edhe kohën dhe momentin që ndodhin fenomenet, është një moment mjaft i mirë, sepse duke pasur parasysh punën, karrierën, ndryshimet të mëdha që keni, është një kohë shumë ndikuese, por gjithsesi në anën tjetër paraditja duket e mbarë dhe jo problematike. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, dhe që kanë bëjnë me Luan dhe me Bricjap duke të mbara.
Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e binjakëve. Për sa përket binjakëve, duket se binjakët tani në këtë periudhë kanë një mundësi dhe një çështje mjaft ndikuese në bisedime që do të bëjnë, sepse gjithmonë ditë e diel është një hap para sa çfarë ndodh, ku përgatitjet për javën që vjen, një javë me vështirësitë e veta, me mundësitë e veta, por gjithsesi është një periudhë që kërkon vëmendje, kërkon kohë në lidhje me ato çka do të ndodhi ose gjërat e tjera që presin përgjigje. Gjithashtu është një ndikim mjaft i mirë, edhe pse keni pasur çështje të vazhduara, edhe pse jeni në dilemë për sa përket një takimi që do të bëni, por kjo vetëm për të parë është një periudhë mjaft e mirë dhe solide për sa përket çështjeve ekonomike financiare. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë kanë ndikime, kanë mundësi, kanë kohë për sa përket zgjuarsisë dhe motorisë. Binjakët gjithmonë janë një hap para sa çfarë ndodh në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me akrep dhe me ujor duke të para. Vijojmë tek shenja e radhës, janë shenja e gaforeve. Për sa përket gaforeve, meqenëse gaforet këtë periudhë e kanë mjaft ndikuese, sepse lidhen me punë, lidhen me ndryshime të mëdha që kanë tani tutje, por këto janë ndryshime që jo vetëm se i përket asaj çka doni, i përket asaj çka kërkoni, por në njëra anë i keni të gjitha gjërat në vijë, por lodhja, mundësitë, koha, vëmendja që ju keni në anën ekonomike financiare, një takim që mund bëni papritur është koha më e mirë mundshme në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me peshore dhe me dash duket se janë të mbara. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e luanëve. Për luanët duket se tani në këtë periudhë është një periudhë që vërtet është mjaft e ndërlikuar mundësore disi, por jo e diçka problematike. Megjithatë, është një moment që tani për tani është koha e duhur për sa përket zgjidhjes së problemeve, për sa përket asaj çka është, çka janë, çka duhen në vazhdimsi, sepse duke pasur parasysh luanët triumfojnë në shumë gjëra, por meqenëse është ditë e tyre, ditë e diellit, kanë një ndikim shumë të mirë dhe tepër pozitiv. Çështja shpirtërore, lidhjet që kanë bëjnë me dem dhe me dash duken të mbara, por një kujdes të veçantë duhet të bëjnë në ujor. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e virgjëreshës. Për virgjëreshat, meqenëse kjo periudhë është mjaft e mirë në lidhje me takime, në lidhje me punën, në lidhje me ndryshimet që do kenë tani tutje, është një periudhë shumë e mirë dhe mjaft solide për punën, për karrierën, për ndryshimet dhe vendimet që do të marrin. Kurse në çështje që lidhen me anën shpirtërore, lidhjet e punës dhe të karrierës duket se është diçka shumë e mirë, por gjithashtu në lidhje me demin ka pak kujdes në dashuri, sepse me dem dhe me peshk, një shenjë toke dhe një shenjë uji, është momenti më mirë i mundshëm për të zgjidhur problemin tuaj. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë peshorja. Për sa përket peshoreve, meqenëse peshorët duket se tani e tutje e kanë kohën e tyre, kanë momentin e tyre për të bërë zgjedhjen e duhur në ekonomi, në dashuri, në udhëtime sidomos është një kohë mjaft e përshtatshme, sepse duke zgjidhur problemin tuaj dhe momentin e duhur në anën tuaj, është një kohë shumë e mirë, e pastër në atë çka bëhet, e pastër në atë çka është, sepse tani për tani, nëse e marrim të mirëqen ose edhe si periudhë por si kohë, duket se është periudha më e mirë e mundshme tani për tani në lidhje me ndryshimet, në lidhje me ndikimet, favorizimet, perceptimi i gjërave që do të keni në kohën, në momentin tuaj, sepse lidhet me kohën, lidhet me punën, lidhet me disa ndryshime shumë të mëdha që mund të keni në anën tuaj, në vendimet që mund të merrni, dhe kjo bën që juve të jeni shumë korrekt me anën tuaj të punës dhe me biznesin që mund të keni apo çështje të tjera të pazgjidhura. Megjithatë, është koha tani, është momenti tani që nuk ka vend për të shqetësuar, por të gëzuar, sepse gjërat janë shumë pozitive, gjërat janë mjaft ideale për të bërë zgjedhjen e duhur në ekonomi, zgjedhjen e duhur në dashuri. Megjithatë, në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë
me binjak dhe me bricap duke të marrë. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e akretëve. Akretë të dashur, nëse kemi të bëjmë me ekonominë dhe zhvillime ndryshime të mëdha të kësaj çështje, është një kohë shumë e mirë dhe tepër e përshtatshme në vazhdimsi, për sa përket karrierës, për sa përket punës, për sa përket asaj çka jeni, asaj çka doni të vazhdoni. Megjithatë, kjo periudhë është mjaft e mirë dhe është tepër pozitive në kuptimin e mirë të gjërave, sepse ekonomia, stabilizimi, marrë vendime të rëndësishme në kohën e duhur, gjithashtu ka të bëjnë me disa takime që janë shumë të rëndësishme, edhe pse në vështirësi që keni pasur disa vështirësi përpara, por tani vjen momenti i duhur për të zgjidhur gjithçka keni dhe doni. Në çështje shpirtërore, lidhje që janë bëjnë me binjak dhe ujor duke të marrë. Vijojmë tek shenja e radhës, si do thotë shenja e shigjetarëve. Për sa përket shigjetarëve, meqenëse shigjetarët duket se tani e tutje, sido që t'jenë gjërat ose kanë pasur disa problematika, unë do thoshe që e kanë të zgjidhur anën ekonomike, sepse vjen një moment mjaft i mirë, është një moment që vërtet ka të bëjnë me punën, ka të bëjnë me çështje të karrierës. Dhe kjo zgjidhet një herë e mirë në ekonomi, një herë e mirë në dashuri, gjithmonë dashuri ka të bëjnë me disa ndryshime shumë të mëdha për sa përket anës ekonomike, për sa përket marrjeve të vendimeve, dhe me sa duket ka të bëjnë me punën, ka të bëjnë me karrierën, sepse në karrierë mos harrojmë, sepse kjo periudhë është një periudhë shumë e mirë për sa përket ndryshimeve të mëdha, për sa përket asaj çka juve jeni dhe keni, por gjithashtu mos mu shqetësoni, sepse shqetësimet juve keni nga persona të ndryshëm ose duke folur për gjëra që mund mos jenë ashtu siç juve i prisni, por duket se tani e tutje është koha, është momenti më pozitiv dhe më perfekt për vazhdimsinë të ardhmet afërt, sepse me sa duket është momenti dhe koha mjaft e mirë dhe pozitive në atë që juve doni të realizoni. Megjithatë, është moment, unë do thoshe që është pozitiviteti, është mënyra dhe mundësia më e mirë e mundshme duke pasur parasysh ekonominë, stabilizimin e saj dhe ndryshimet të mëdha që vinë drejt jush. Çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhet që janë bërë megafore dhe me peshë janë të para. Shkojmë tek shenjë tjetër tani, do shkojmë tek shenjë ndikimi që do thotë shenja e bricapëve. Për bricapët duket se kanë arritur maksimum për sa i përket asaj çka janë, asaj çka duan të bëjnë, megjithatë kjo periudhë jep verdiktin e vet për arsye të punës, për arsye të karrierës, për arsye të ndryshimeve të një pasimi që vijnë rreth karrierës, rreth punës dhe rreth ndryshimeve. Megjithatë, kjo periudhë është një periudhë ndryshimesh, është një periudhë kuptimi të jetës, sepse kjo periudhë është mjaft e mirë, do ta thoshon, jo problematike. Në çështje shpirtërore, lidhet që kanë bëjnë me binjak të diçit parë, me ujor të diçit të tretë, është e mbarë dhe jo problematike. Vijojmë tek shenja e radhës, që do të thotë shenja e ujorit. Për ujorët duket se tani kanë disa mundësi, nëse këto janë mundësitë që juve do të zgjidhni për sa përket problematikave, për sa përket rëndësisë, sepse nga ana e rëndësisë së punës ose të gjërave që ata kanë, është moment mjaft i mirë tani për të bërë ndryshimin e duhur në anën e financave, në lidhje me ekonominë, në lidhje me ndryshimin e madh që vjen. Pra kjo është diçka shumë e mirë dhe tepër pozitive mbi zgjidhjet e problemeve, mbi çështjet që keni dhe momentet që vijnë, sepse nga njëra anë vërtet koha tregon që juve keni pak dilemë në ekonomi, keni dilemë sepse ndryshe mendoni, ndryshe gjykoni për njerëzit që kanë atë mundësinë e tyre, kanë atë marrje vendime të rëndësishëm në kohën e duhur, por gjithashtu është edhe momenti më i mirë i mundshëm tani e tutje, ku gjërat do jenë pozitive, gjërat do jenë në fushën atë që kërkoni juve për arsye të karrierës tuaj, për arsye të punës tuaj, për arsye të gjërave, shumë gjëra të tjera,
ku tani e tutje gjërat do jenë më mirë akoma, do jenë më pozitive akoma dhe nuk ka vend për të shqetësuar për të gëzuar në gjërat që juve kërkoni dhe dëshironi. Por në anën tjetër duhet pasur pak vëmendje me luan dhe me dem dhe fushën e dashurisë, sepse disa grindje mund të jenë grindje kalimtare, jo se ka diçka që mund të shqetësoni, por është në momenti tani që mund të zgjidhni, domethënë me takimet që mund bëni dhe gjërat e tjera. Në çështjet që kanë bërë me një udhëtim është mjaft pozitive dhe nuk ka vend për të shqetësuar sepse ja keni bërë rizmetin dhe dini shumë mirë çfarë do bëni. Vjen tek shenja e radhë, si do thotë shenja e peshqeve. Por juve të shenjës së peshqeve duket se ka të bëjë me një takim shumë mjaft pozitiv dhe një periudhë kohe ku ndryshimet, ndikimet dhe marrjen e vendimeve të rëndësishme është një periudhë mjaft e mirë tani, është periudhë mjaft e mirë për sa i përket kohës, për sa i përket karrierës, edhe ndryshimeve të tjera që do vinë, sepse gradualisht juve i keni të gjitha mundësitë, keni të gjitha gjërat që doni të dini mbi ekonominë, mbi stabilizimin dhe mbi konkretizimin e gjërave të mëdha. Në çështje që lidhen me anën shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me akrep të ditës së parë dhe ujor të ditës së tretë është perfekte, edhe pse duket e vështirë, por është në favorin tuaj dhe jo disfavor. Këto ishin pak a shumë për sa përket pikërisht të datës 11 janar 2026, por pas se të ndajmë bashku në këtë herë për gjithë juve të shikues të nderuar që ndodheni dhe kudo në Shqipëri apo në diasporë dhe kërkoni një bashkim me Jorgo Pulla, atëherë keni pikërisht këtë faqe këtu. Atje mund ta klikoni dhe duke klikuar e shikoni është figura e parë pra siç e shikoni atje, pra fotoja, e klikoni. Ju hapet e dritarja dhe më pas, atje zgjidhni çdo lloj pakete ju intereson, duke zgjedhur paketën tuaj dhe numrin e të blerjes, ja pra aty, shkoni tek sekretaria, është pikërisht kjo dritarja këtu, e klikoni, vendosni të dhënat dhe jeni gati pastaj për të dërguar mesazhin dhe direkt flasim bashkë në Viber apo WhatsApp. Por juve që doni që në kohën që ne jemi drejt për së drejtë me juve. Dhe juve dëshironi që të dërgoni mesazh. Kemi pikërisht këtë butonin këtu, subscribe pra. E klikoni, i shikoni, sepse gjërat e mira do të jenë lira. Pastaj dërgojmë direkt mesazhin dhe jeni gati pastaj për të marrë përgjigje. Për sa i përket për juve që doni një parashikim ose një pyetje përgjigje direkte në privat, kemi pikërisht këtu membership. Membership pra që është në ndikimin dhe ndryshimin, do të shikoni vetë atje dhe pastaj mund të dërgojmë mesazhin në privat dhe duke qenë që jeni të abonuar, do të merrni përgjigje në privat. Nga unë, Jorgo Pulla, ju uroj më të mirën e mundshme.